Në një postim në rrjetet sociale, deputeti i Partisë Socialiste Alban Xhelili ka ndarë disa foto gjatë monitorimit të çmimeve të produkteve bazë në marketet e qytetit pas ngritjes së bordit të administrimit. Në një intervistë për Adrianet, deputeti Xhelili flet mbi situatën e krijuar, duke dhënë përgjigje pikë pyetjeve të ngritura mbi shtrëngtimin e produkteve që ofrohen në tregun vendas dhe jo vetëm. Shqetësimi kryesor edhe i kryeministrit ka qenë lidhur me paketën që i vinte në ndihmë të gjithë shtresave në nevojë mbi të gjitha, por edhe të gjithë qytetarëve në lidhje me atë impaktin që u krijuan në popullat në lidhje me rritjen e çmimeve. Në momentin e parë u duk sikur kjo rritje e çmimesh nuk do kishte të ndaluar dhe sikur ishte një rritje e çmimesh që nuk vinte si efekt i ndryshimeve qoftë gjeopolitike, qoftë të luftës në Ukrainë, po qoftë edhe të rritjes çmimeve që vinë normalisht në tregjet ndërkombëtare. Kështu që në takimet që kemi pasur me kryeministrin ka qenë këmbgulja e tij që ne të ishim në terren dhe të bënim dhe një inspektim lidhur me çmimet e vendosura, ku në fund fundit ato ishin çmimet vendosura në mirëkuptim midis qeverisë shqiptare dhe grupeve të interesit që tregtojnë këto mallra, dhe këtu flasim kryesisht për mallrat që prekin shtresat më nevojë, pra mallrat e shportës, siç janë sheqeri, mielli, orizi, vaj, por gjithashtu edhe tek ai, po themi, malli kryesor që është dhe malli që konsumohet më tepër, që është nafta. Tek këto u fokusuam edhe morëm dhe këta angazhimin për të parë pak në teren, përveç pjesës së institucioneve të cilat e kanë dhe për detyrim ligjor që të ndjekin zbatimin e këtyre procedurave, dhe ne ishim në teren, po jo në formën e atit sankcionuesit, po më shumë në formën e atit të, po themi, informuesit dhe bashkëbisedusit me të gjithë tregtarët e këtyre produkteve. Nga ajo që i bakë në të rëndë, si më shguaj, si vetëm si bashkë qytetarë i atyre që kanë të njëtë një shqetësim. Ka pasur abuzime, janë të larta në të mështrimi të mërë të qmime, ta është i drejtë shqetësimi konsumatorëve? Atëre, unë mendoj që dhe kam një parim. Çdo shqetësim dhe çdo pretendim është gjithmonë i drejtë. Si puna atit klientit që shkon në një lokal, një dyqan, një bar, klienti ka gjithmonë të drejtë. Dhe në këtë rast, po flasim për shtresa nevojë, që çdo shqetësim që kanë i vjen instinktiv si rezultati nevojës. Dhe ky ka qenë dhe shqetësimi jonë që të rrinim afër këtyre shtresave. Nga inspektimet që unë kam bërë, të paktën në zonën që unë përfaqësoj, po dhe më gjërë, të them të drejtën, kam ndjerë një farë kënaqësie nga reagimi që kanë patur të gjithë tregtarët, dhe këtu flasë kryesisht për supermarketet dhe ato marketet e mëdha, dhe nuk flasë për ato dyqanet që janë poshtë palateve, pra, sepse nuk ka qenë ai, si të thuash, edhe angazhimi jonë kryesor për të ndjekur ata. Pra, ne kemi ndjekur atë pjesë ku të gjithë njerëzit kanë mundësi të shkojnë. Dhe, them drejtën, të paktën, ato çmime të cilat janë vendosur nga bordi në bashkëpunim me grupet e interesit, ekzistonin në çdo supermarket. Pra, çdo qytetar kishte mundësi që të zgjidhte atë produkt me çmimin e përcaktuar. Kur ne se të gjithë qytetarëve i kemi dhënë informacion edhe lidhur me për llogaritjen e çmimeve që janë bërë. Pra ato janë çmime që paraqesin një marzh minimal. Pra po themi, siç flasim për shtresat nevojë që jemi në kushtet lufte dhe elementi kryesor është mbijetesa dhe jo krijimi i fitimeve mëdha,
E njëta gjë po ndodh edhe me këto biznese. Pra, bizneset sot po i vinë gjithë qytetarëve në ndihmë duke sakrifikuar nga fitimet e tyre. Po them sakrificë sepse po e marrin kushte normale. Se unë nuk dua të bëhem pjesë e atyre politikave dhe atyre gjykimeve që njerëzit për nevoja politike shpeshherë gjykojnë dhe mendojnë si në ko lufte, po kur flasin, flasin si në ko paqe. Pra, çfarë duhet të them me këtë? Brenda vetes tyre, brenda familjeve tyre janë të shqetësuar për situatën e çmimeve, për situatën e krizës globale që po ndodh, të energjisë mbi të gjitha që ndikon në të gjithë çmimet e produkteve. Dhe kur paraqiten si shpëtimtar të kombit, sikur nëse nuk do të ishte kjo qeveri, nuk do të ishin këto çmime. Ne dimë shumë bukur që këto çmime janë po themi çmimet minimale në kushtet e ekonomisë së tregut. Dhe kush e kupton se kush është koncepti i ekonomisë së tregut, duhet ta di shumë mirë që është një sforcë e madhe për qeverinë shqiptare, dhe kjo është meritë e kryeministrit. Që të bëj bashk grupet e interesit dhe të vendosin çmime tregu, pra çmime shitje. Kur në kushte normale ti nuk mund t'i diktosh një tregtari çmimin e shitjes, por kjo është bërë, po themi, në bashkëpunim dhe me mirë kuptimin e të gjitha palve, pe para për të frenuar abuzimet dhe e dyta, për t'i dhënë dhe një informacion të gjithë qytetarëve për të rrëzuar atë konceptin, sepse u krijua një koncept që këtu çmimet nuk vinë si rrjedhje kostove, po këtu vinë si çmime abuzive. Dhe u ngrit edhe bordi i cili bën dhe kontrollin e çmimeve, ka dhe formulën e për llogaritjes çmimeve mbi bazën e kostove, duke shtuar ato kostot suplementare ose kostot indirekte që ndikojnë në çmim, dhe duke vendosur një marsh minimal fitimi. Pra, me këtë doja të thoja që çmimet që janë sot në treg për produktet, të paktën për produktet e shportës dhe për naftën, janë çmime që reflektojnë vetëm rritjen e çmimit në tregun ndërkombëtar. A mund të themi që kryeministri ishte i detyruar në thonjta që të ngritte bordin, të kishte në monitorim çmimet për shkak të abuzimeve? Pra, erdi kjo si pasojë të mos dëshmërisë për të normalizuar situatën, sepse vetëm ka pasur luhatje të shumta në treg. Por sa kohë vetë kryeministri ka deklaruar ato që është normale, që në treg nuk mund të ndërhyet, sepse pikërisht bizneti operon sipas kostove dhe fitimeve personale. Thua që kryeministri ishte i detyruar. E tha po thonë. Në një kohë kur gjithashtu thuhet që kryeministri thotë që në ekonominë e tregut nuk mund të ndryshë, është pak një lapsus ky që bëhet nga politika në përgjithësi, po dhe nga njerëzit. Pra, kryeministri o ishte i detyruar, o nuk pranon të ndryshë të çmimet në treg. Por unë e përmenda dhe pak më parë, ky ka qenë një kompromis midis qeverisë shqiptare dhe grupeve të interesit për t'i ardhur në ndihmë të gjithë shtresave nevoj dhe për t'a trajtuar këtë periudhë si një periudhë të vështirë dhe jo si një periudhë për të krijuar fitime. Kjo ka qenë ajo pjesa dhe sjellja e kryeministrit. Pra kryeministri ka bërë dhe diçka tjetër, që siç e thash më parë, kryeministri bashkë me të gjithë qeverinë shqiptare i dha një informacion të gjithë qytetarëve shqiptar që shikoni se këto nuk janë çmime abuzive, po flasim për pjesën më të madhe, sepse që mund të ketë ndonjë abuzues që i cili në momente të caktuara kërkon të përfitojë nga situata, këtë nuk e shmangim dot. Pra nuk shmangim dot dëshirën e dikujt për të qenë abuziv. Pastaj që është detyra e të gjithë institucioneve që të evidentojnë dhe të luftojnë abuzivizmin si në çmime, por dhe më gjërë, sepse këtu flasim vetëm për çmime, po do të flasim edhe për cilësi produkti.
dhe sepse nga cilësia e produktit vjen dhe garancia e jetës qytetarëve shqiptar. Pra, janë gjitha këto që ndikojnë në detyrat dhe në punën e gjithë institucioneve shqiptare, se ne fokusohemi në kushte krize vetëm tek çmimi, po duhet ta shikojmë edhe pak më gjerë, ose të paktën unë mundohem ta shikoj edhe më gjerë këtë problem. Duke shkëputur pak më fundit nga të qeni deputet dhe duke sjellë në vëmendje pjesën tjetër profesionin tuaj, vetëm rritja e çmimeve ka rënë në situatën, po inflacioni sa ndikon në situatën e krijuar? Atëherë, inflacioni në konceptin e masës gjërë duket sikur është rritje e çmimeve. Në fakt, inflacioni në atë terminologjin ekonomike është sasia e tepërt e parave në qarkullim. Dhe rritja e çmimeve vjen si rrjedhoj e kësaj sasie. Por janë disa teori edhe ndërkombëtare që mbrojnë dhe pjesën e rritjes çmimeve si nivel inflacioni. Dhe indeksi që ne kemi për inflacionin është indeksi i rritjes çmimeve. Pra, në bazë të raportimeve që bën Instituti i Statistikave, diferenca e çmimeve nga njëri vit në tjetrin e tregon dhe normën e inflacionit. Tani ne jemi në kushtet e një inflacioni, po themi, në nivelin e vendeve të rajonit. Pavarësisht se ne kishim përcaktuar ose projeksioni dhe parashikimi ishte për një norm inflacioni në 3%, dihet që lufta nuk mund në neglizhonte ne, pra nuk mund na përkrate ne, ose po themi përmirësot në situatën tonë. Thjesht do të ndihte trendin botëror, pra do ta përkeqësonte dhe siç e ka përkeqësuar dhe normën e inflacionit. Pra, nga i 3% ne dhe nga dalë shkuam 4% dhe tani një krasim që mund të bëhet me shkurtin ose me marsin e vitit kaluar, mund të jemi ke nivellet 5% ose 6%. Në një ko që vëndet e rajonit janë gjithmonë 2% mbi ne lidhur me normën e inflacionit. Tani këtu përflasim për norma inflacioni që asnjëherë nuk janë të mira, por po flasim për norma inflacioni normale, sepse këtu nuk po flasim për hiperinflacion ose për inflacion galopant që janë, po themi, ndryshimet të çmimeve që në Shqipëri kemi parë vetëm një herë gjatë ndryshimit viteve 92 kur pati një normë 263% normë inflacioni. Kështu që në këtë pjesë unë them që inflacioni patjetër që ndryshon, por qeveria shqiptare dhe ekskluzivisht edhe Banka e Shqipërisë janë munduar që të mbajnë nën kontroll normat e inflacionit dhe këtë rritjen e çmimeve në mënyrë të pakontrolluar. Kështu që unë them vetëm fal punës mirë, dhe këtu mund të më merrni edhe për politikë, por këtë e kam jashtë politikës, vetëm fal punës mirë të qeverisë shqiptare në bashkëpunim me Bankën e Shqipërisë jemi në këto nivele çmimesh, sepse mund të ishim edhe në nivele më të larta çmimesh. Ky është mendimi im. Pastaj çdo njeri është pak subjektivist kur gjykon mbi, sidomos kur ka dhe element politik brenda. Duke mbetur në këtë mështrimin tuaj si specialist i kushës, ka gjasta që këto çmime të shkojnë drejt rritjes? Unë e has shpesh në për biseda këtë pjesën e si do të shkoj çmimi naftës, a do të rritet, a do të ulet, si do të shkoj çmimi i produkteve të shportës, a do të ulet, a do të rritet. Tërë faktorë që ndikojnë? Pa tjetër. Ka dhe një shqetësim tjetër që në jërë unë me ironi qesh, kur më thonë që shiko, a do ketë mjell, a do ketë grur, a do... Nuk mund diskutohet sot çështja e pasigurisë në sasi. Pra, kjo është absolute. Pra, nuk do të mungojnë këto produkte. Do t'jenë gjithmonë në treg. A do të ndikojnë
në çmim situata dhe si do të shkoj trendi I çmimeve, këtë askush nga ne nuk mund ta thotë, sepse askush nuk është në kokën e Putinit, duke qenë se askush nga ne nuk është brenda kokës tij, sepse nesër ai mund të rriqet, mund të pranojë atë dështimin që ka padur në atë invazionin në Ukrainë dhe situata mund të qetësohet. Historia ka treguar që gjithmonë pas këtyre krizave të forta ka një rritje ekonomike. Dhe në momentin që lufta atje do të mbaronte, nuk është thjesht treguesi që mbaroi lufta, nuk shtjen më me armë. Jo, fillon krijohet besimi në tregjet ndërkombëtare dhe rritja e besimit në tregjet ndërkombëtare sjell uljen e çmimeve. Kështu që dhe një pjesë ose një efekt në rritjen e çmimeve ka dhe pasiguria. Pasiguria në tregje sjell gjithmonë rritje e çmimeve. Siguria do të sillte një rënje. Pra ne nuk e dimë se çfarë do të ndodhë. Nëse lufta do të vazhdojë, ne do të jemi akoma në këto dilema, çfarë do bëhet, a do kemi, as do kemi, sa do shkojë çmimi dhe këto gjithmonë kanë tendencën që të arrisin çmimin. Kështu që për momentin jemi të varur nga një personazh atje për mendimin tim shumë negativ, por nuk e di, historia do e tregoj. Si të mundet besoj se këtë një shkulluar në vipsi, takime të ndryshme me qytetarët, si është pritur paketa rezistencës sociale? Paketa e rezistencës sociale e para duhet të nisë nga si u arrit të ajo pjesë e përllogaritjes ose ajo shifër e cila u përcaktua për ndihmë në raport me qytetarët. Ai erdhi se rezultati një krahasimi që u bë nga shkurti I vitit 2021 me shkurtin e vitit 2022 të rritjes çmimeve dhe pati një tregus me 6.9%. Dhe ky 6.9% që duke marrë në analizë gjithë produktet dhe shportës përkthehej në një vlerë 2500 lek rritje si rezultati rritjes çmimeve, e cila nga qeveria shqiptare u indeksua dhe u vendos 3000 lek. Pra, nga kjo paketë ndime, do preken 576.000 familje. Po flasim, 576.000 familje nuk janë në Shqipëri, por po flasim për një hapësirë tremujore. Pra, sepse paketa e ndimës, si që e keni dëgjuar, është tremujore. Pra, do të thotë që e kemi prill, maj, qershor paketën e ndimës. Kështu që, do prekim pothuajse të gjithë qytetarët që I prek rritja e çmimeve të shportës. Kështu që unë mendoj që kjo paketë nga një krah I erdhi në ndihmë qytetarëve, por nga krahu tjetër nuk la më njan edhe një pjesë të bizneseve të cilat prekeshin nga rritja e çmimeve. Tu mund të flas për shoqëritë e transportit, cilët kanë konsum direkt naftën dhe gjithashtu një ndim shumë e madhe ose një shtetë shumë e madhe ju bëve dhe fermerve. Pra, subvencioni lidur me naftën për fermerët vajti arritin shifrën 1.25 miliard. Për pjesën e shoqërive transportit dhe për bizneset të vendos 0.5 miliard që, ose 500 milion. Pra, këto ishin gjithë shifrat cilat qeveria u mundua ti përdor ose ti mirë përdor në ndim të atyre që realisht janë më të prekurit. Se kur mund të themi që atyre që janë prekur, jo, gjithë jemi të prekur nga kjo pjesë, nga kjo krizë, por ne pa tjetër duhet I vim në ndim atyre që dëmtohen më shumë dhe që kanë më pak mundësi që ta përballojnë atë prekje. Kështu që gjithsesi qeveria shqiptare ka treguar gjithmonë që është e aftë që të menaxhoj mirë këto situata, se për fatin e mirë të shqiptarëve unë kam thënë edhe në një intervistë tjetër, ne nuk dimë çfarë do të ndodhte me të tjerët, por dimë çfarë ka bërë kjo qeveri me kryeministrin Rama, qoftë për situatën e tërmetit, qoftë për situatën e pandemisë dhe qoftë për këtë situatë. Pastaj, nëse të tjerët
fillojnë të regojnë pralla, që po tisha unë do bëja atë, ne kemi parë çfarë është bërë në Shqipëri në gjitha ato vite përpara. Edhe me situata më të lehta se kjo. Megjithatë, pensionistët vazhdojnë të jenë të pakënaqur. Mendoni ju se unë jam i kënaqur ose ju jeni e kënaqur? Atëherë, nëse të knesia është një është një Okej. Pensionistët nuk arrin ta përballojnë situatën dhe thonë që do duhet të heqin dorë nga shumë produkte, duke u fokusuar te të domosdoshmët. Qartë. Atëherë, patjetër që pensionistët janë parë si një nga shtresat, po themi, më nevojë dhe që preken më shumë sepse bëhet një për llogaritje midis të ardhurave dhe rritjes së çmimeve dhe ky është raporti më i lartë. Kështu që dhe ajo paketa e ndihmës sociale, nëse e keni vënë re, është fokusuar tek pensionistët. Pra, pensionistët kanë qenë ai objektivi primar dhe që janë përmendur më tepër nga edhe nga kryeministri, po dhe nga të gjithë ne lidhur me ndihmën. Patjetër që ne do donim që vetëm pensionistët, po asnjë shqiptar mos kishte nevojë, pra po them ne të ishim nivelet jo si e kanë përmendur ca politikanë në të kaluarën që jemi si Gjermania ose më mirë se sa Gjermania, sepse unë nuk ja lejoj vetës që të përmend terma të tillë. Ne jemi Shqipëria në vitin 2022 me objektivat tanë dhe me impenjimin tonë maksimal për të arritur nivelin e parashikuar për një Shqipëri të vitit 2023, 2024, 2025 edhe me radhë. Pra, ne duhet ta bëjmë të lojën tonë garme veten tonë. Jo garme të tjerët, sepse garme të tjerët në njerë në bën pesimist, në njerë në bën optimist. Mund të bëjmë garën në vëndet e botës tretë dhe në duket vetja mirë. Mund të bëjmë garën me Finlandën, me Zvicrën dhe në duket vetja keqë. Jo, ne duhet të kemi garën me vetën tonë dhe unë mendoj që ne këtë garën me vetën tonë po e fitojmë. E së mund të bashdoni të jemi në teren për të parë nga për situatën, për të bashkëbiseduar në qytetarë, të këtej edhe për të përcjellë shqetësimet dhe fyre në parlament, së mos të bashkë qytetarëve. Ndo njerë kër shkoj atje në parlament, duket vetja sikur si njo ata kolegët e mi, sepse duket sikur dua të shikoj vetëm qytetarë dursak aty. Këtë e ndjej, pra edhe mendimi im gjatë gjithë qëndrimit aty është lidhur me qytetarët e mi. Kjo nuk të thotë që qytetarët e Tiranës nuk janë, po themi, shqiptarët e mi. Jo, por duke jetuar në këtë qytet, duke mos u larguar asnjëherë nga ky qytet, duke padur edhe familjen dhe jetën time këtu, çdo gjë e shikoj të lidhur me këtë qytet. Pra unë këtë qyteti sot po të dalim bashkë, ndoshta i di edhe rrugët ku i kam plakat e prishura. Pra nuk kam se si mos të jem pjesë e këtij qyteti dhe shqetësimet e këtij qyteti mos janë shqetësimet e mia. Dhe nuk rri edhe të mendoam ndonjëherë që shiko, po fola për këtë pjesën, bëj gabim politik. Jo, unë një shqetësim të qytetarëve të mi, unë e them, dhe një informacion që do t'i bënde mirë të gjithë qytetarëve, në grupi parlamentar të Partisë Socialiste dhe në pranit kryeministrit, përtej atit konceptimit ose perceptimit që krijohet, ka një liri shprehje dhe mendimi. Kështu që pastaj pjesa e sjelljes politike është gjë tjetër, por në grupin parlamentar diskutohen të gjithë problematikat e të gjitha zonave dhe ndonjëherë edhe me tonet larta. Se jo. Sa vjen
kryeministri I Shqipërisë është deputet I qarkut ton. Kjo për qytetin e Durrësit është po themi gjëja më e mirë që mund të ndodhte në nivel politik. Për ne deputetët nuk është aq e këndshme që të kemi gjithmonë kryeministrin e Shqipërisë që ta kemi si atë mësuesin si për kokës që çau bë për këtë, çau bë për atë, pra është gjithmonë e më tepër kërkues lidhur me situatën në qytet. Dhe angazhimi I tij kohët e fundit patjetër që ka qenë në nivel më tepër ndërkombëtar sepse problemet gjeopolitike kanë kërkuar atë angazhimin, por në prapasken ju garantoj që angazhimi I tij lidhur me qytetin e Durrësit është shumë I madh. Ju faleminderit për intervistën. Ishte kënaqësi.